Vizitën traditore në Athinë, Ilir Meta e përmbylli duke shtrënguar duart me Aleksis Tsipras. Në takimin që zhvilloi me kryeministrin grek, kreu i kuvendit theksoi se çështjet e mbartura nga e kaluara duhen trajtuar në mënyrë konstruktive sipas përkatësisë evropiane të dyja vendeve. Natyrisht, si të gjithë qinjet në historinë e marrëdhënieve tona, kemi disa plagë, ka theksuar Meta, por sipas tij nuk janë këto që dominojnë marrëdhëniet tona. Ato dominohen nga interesat e përbashkëta, ka shtuar kurë parlamentari. Dhe dihet që një plagë edhe kur e përvedhel prapë London. Me urtësi dhe vullnet pozitiv, jo vetëm që do t'japim një hof të ri marrëdhënieve të gjithanshme shqiptaro-greke, sepse kjo është një kërkesë e qytetarëve tan, por edhe t'i trajtojmë në mënyrë konstruktive, sipas edhe përkatësisë evropiane që na takon, të gjitha çështjet e mbartura nga e kaluara, ka deklaruar kryeparlamentari gjatë takimit me Tsipras. Meta falenderoi kryeministrin grek dhe qeverinë e tij për vizionin integrues ndaj emigrantëve, ndërsa Tsipras i premtoi kryeparlamentarit se qeveria e Athinës do të angazhohet për të krijuar më shumë lehtësira për dokumentet e emigrantëve shqiptar. Kryeministri grek pohoi gjithashtu gjatë takimit se marrëdhëniet mes dy vendeve gjatë rrugëtimit të tyre historik kanë pasur tensione e probleme, por nuk kanë munguar kohërat e mira. Ne duhet të zgjidhim problemet dhe ato të kenë mbarvajtjen e tyre. Duhet të mbrojmë perspektivën e fqinjësisë së mirë, ta mbrojmë atë nga zërat ekstremiste nacionalist, ka deklaruar kryeministri Tsipras.